Yo, përshëndetje Shqipe, mirë erdhët te një video e re për gaming. Sot kena me luajtën një lojë, një experience train Roblox që ka dalë, The Burgery Experience është një lojë e re. Kom me luajtë do me thonë në vetë. Kështu që po vazhdojna. Dy ditë më doko s'kom postu video. Ashtë arsyja Shqipe që s'kom postu video, s'kom postu se s'po di Shqipe shka me luajtën mo me këtë kompjuter që e kam. Nuk po mëj Shqipe shvaljojna me lyt pasha Zotin. Minecraft i ka nisën shumë për mblagirat. Edhe grafiken e dopt ja ku mbo krejt. Edhe prap se prap lag është të po ekstrem shumë. Nuk po mëj me lyt Minecraftin. Kë gjysa e lojave Shqipe që i kom lyt për para nuk po mëj mi lyt ma. Se shumë keq u ka dopsu kompjuteri jem. Kështu që po vazhdojnë atë që kjo që vesh për një vetë. Qështu që do me thonën që ato nuk jem të postu video, shperve që kjo është një video e fundit besoj, jo që pe lojë YouTube-ën, po pe nuk ku me postu shpesh, është shkaku i kompjuteri Shqipe se shumë kompjuteri keq, nuk po mëj Shqipe kur një far lojë të mirë me lujtë. A one ku këna një furagjia, your job is to sell pastries and bake some if they runs out. Enjoy your time with us. E gjithështu Shqipe do me thonë në video nuk me postu edhe shumë shpesh se kompjuteri nuk po muj me kompjuteri shumë i keq. Alright, let's get out to it. Kompjuteri shumë i keq Shqipe që ato nuk jem të mujt me lujt më loj atë që kom lujt për para. Qëra e jarë sav, jë me ble. Qëra e jarë sav, jë me ble. Me ble te one. Nuk jam Shqipe këtu me Savjim, se Savjo është në shkollë dhe nuk mujna me bo video shpesh. A mos kini kejt si kur i atina. Kështu që mere që tonë Savjo. Pick up the money për thët, meri parët. Shumë Shqipe dhe eksperiencat mira, shumë dhe eksperiencat mira jënë të i bo. Ta shtë kohën e fundit, shumë eksperiencat e mira jënë të i qitë. O, mirë dita. Qa pëtën? A, torte. Edhe këtëm janë zëja. Now let's put the muffin into the oven to finish boiling it. I kom prej Shqipe flokt, po prap po boj video me kapoq se i kom thon ati personit ku mi ka ek flokt, i kom thon mos mi ek krejt adin. Kom thon lemi kështo shkurtave që kom thon e a i kejt mi ka ek, kështo që me kapoq që më të nej se pa kapoq di qish po më përdo këtë qa me thon. Kështo që kur ta nisi që më rritën pak, e hek i kapuqin edhe vazhdojna. Bele dhe bashkë që tu më ka da një puqër Shqipe, se djeni të mujt me vrejt, bashkë që tu më ka da një puqër dhe nuk e di hiq pse. Interesant. Dje, par dje Shqipe më ka dalë, që kjo puqëra që sa më ka bojë. Alright. It's time to take a short break. Shall we go? Ah, flashlight in for Kukame. Now seems like a good time to clean up the mess on the floor, perfect. Telefon, halu be mos jem të bo video, pse bre Shqipestar që jem të bo video që kjo telefoni shumë bërë, nëve shtë anali be Shqipezoni këthejnë apet. Oke, Shqipe që ku këthujmë se telefoni së nërë që jem të bo video, pa më kërsit nuk e len.
Edhe gjithë po arroj me mi anal zoni kur po bëj video. Çka moska sa ku kam i tut shokt? 100, a? S'kam Robux asë me pasu. Looks much better. Now we should throw the trash into the dumpsters outside. Me gjithë brologin për thot jashtë këtu. Shumë dhe eksperiencat mira shqipen të i bo. Shumë do eksperiencat mira. Mirë mroma. Finish, e që pëdan? A, kësi e torte. Mora parat. Alright, it's time to go home, pëthot, është koha me shku në shpetash. Nata e dytë. Që e lusta? Që e bashkë si jone ku ka që kjo? Spa, a? Ku i kimër pantolat? Ku i ki pantolla to vla? Më së mërgi pa... E, pëmenaj... Ku i ki mërë pantollat? Vej... Që më kejtë si gipa? Nejse... Qa po danë kë? A, buk... Mi ashtë... Jo, këtë menzis ka nevoj një me se kjo... Që njoni u farë karakteri ko ka që kë? Dikë si torte. Vesh pak bëshipe se diqka një mizë po stilët që tu i vesh pak. Ok, që ku klim po ku dollën mizat dhe vlo bash tash. Që halon vërst jena. Hajde dhe shti tërkosh. Telefoni. Telefoni është në të këto. Hey, I just want to let you know I need you to cover a few extra hours. Bossi, po thot, I hope that's not a problem. Anyways, good luck.
I want to go home early, but let's keep working. Let's quickly take the mop from the storage room and clean up the puddles. Me fshitokën me ujë që... A ka këtu ma? Jo. Qa më vlo kjo sholja keqe kështu të a, va, va. Mere që të golden donut, se di shka është, po nejse. Ska nejtë donut mire dika. Will we rat it, we should clean the toilet, po thonë me pastru WC-n tash, a? Go away. Qësa e pash të bo? Katër, dhe pse nuk e di shka na vyn po hajt. Qa po dan kjo që si a? Do t'me nxe po. Qërë e këtë jetër të sëllak e i. Që mërë vesh nga që. Ik, ik jashtë. Ik se s'kam nevojën e për së më vy njerëzit e deshëm këtu. A, dhe të dhe këta mi janë zeja, pa dhe pa. Ta këshyri ku t'ja japi këtën, ta këshyria po këthejt edhe këtë e masë si kur të ato dy eksperiencët e fundit që i kena ljujt. Po! Sa shumë është ka më dhemë fshipe që tua, pasha zotin që kjo pushta që më ka doj, shumë po më dhemë. Another call, it's might be boss again. Ashtë një telefonat tjetër, po dhe besoj është bossi prap. You will pay for what you've done. Aha, po, bossi ko ka vrasë si. I will come for you. I will come for you. Ja, s'ka nevoj marrën ti për mu. I know that you stole my recipes. Kush i përshka më dhëmë ka qëtu pasha sotin, a? Që kjo pushtë. It will not go unpunished. It will not go up. Unpunished. What was that? Maybe she collect the wrong number. Po dhe po që shjo, në gjitha lojnë atë eksperienca po menon që është numri gabum. Jo, nuk është numri gabum. Oh no. Oh no, look like a crazy person is on the loose.
Ale, rrimën Manolja. Dhe pa vërgëntaut. Po dhe fa. Në gjitha eksperiencë dhëtë me shku me shu rrimën. Oh no, the power box is at the end of the street. Oh jo, po thot, kjo boxi është po thot në fund rrugës e i ka. We better fix this quickly before the next customer comes here. Ka, në rrët sa më sko ka e i. Kështë mërë po shalojnë e i. Në fund rrugës të ku ka ora e rrimës. Tash ka me na dolla, e di? All done, let's return back to the bakery. Do të me shku për dhëtë ma shpejt e fura. Oh, no, no. Oh, jo. Did somebody snake into the bakery while I was gone? And what was that noise? If shouldn't like wood breaking. Po i ka thyja të drut, vëlla. Qiken atje. We have to check it out. Do të me shku me këshyrë, po thët. Investigate the noise in the storage room. Tu ka ija, jedi? It's time to get my revenge. Femun ko ka mor. And you have nowhere to hide. Ram po thot. Aika. Okay. Think we are safe for now. What is this storage room? Çfarë është ky storage room, po thot? You fell right for my trap. You fell right for my trap. And you have nowhere to hide. And you have nowhere to hide. S'monësh më mshef, po thot. S'monësh më mshef, po thot. Now it's time for you to experience it. The walls will start closing in, and I won't tell you how to escape. Oh. Ma vesë se ti di femën e mirë, po ma vesë mos bën kështu. In 1 minute you'll be as flat as a pancake. In 1 minute you'll be as flat as a pancake. It seems like we need to some combination to open the escape door. Find the combination and escape of it. Nishja me t'kuqe. Dyshja me t'gjelbërt. Edhe treshja me që t'thën. We did it. Let's escape and now. Escape ending. Like për pjesën e dytë, po thot. Do me thonë që kjo ke loja s'ke e frikshme heq, po prapë se prapë ke e frikshme dhe i dikon. Kështu që shipe, ma mërmenja se ju ka pëlqy kjo video me këtë eksperiencë. Më falni shqipe që s'kom postu video 2 dit, po qa me bo shqipe shkaku i kompjuterit, shqipe nuk po muj me postu video që shdohet. Nuk po di shfa lojna me lujt, kështu që s'muj me postu video gotë nashta gjdo dit, se s'po kam shqipe shka me lujt, veç Roblox të lujt po bot dhe bajat. Kështu që nuk e di shqipe shka mi në thonë, mos arrani me bo video në like, share, comment dhe subscribe, shimi video në tjetër, miru pafshim. Po